një djali Ryuxhet i pajet në shtrat nga gjysha e ti, e cila kishte shkuar për ta thirrur për darg, por ai nuk përgjigjej. Me një herë thirrën emergjencën, të cilët e morën dhe e transportuan në spitalin São Paulo të Barit, por ishte çdo gjë e kotë. Këtu mjekët hodhën të gjitha forcat në teren për ta ringjallur, por në fund u detyruan të dorëzoheshin dhe të deklaronin humbjen e tij. Iriu ka jetuar me gjyshen pasi nëna e tij ndroi jetë në moshën 24 vjeçare në një rrethant të ngjashme. Mund të ketë qenë çdo gjë ajo që i ka marr jetën, por autopsia do të zbulojë një shkak të mundshëm gjenetik. Kjo ngjarje shkaktoi një trishtim të madh tek të gjithë të njohurit e adoleshentit, ngushëllimet dhe komentet prekse kanë qenë të shumta. Është shumë e trishtueshme të mbërrish në shkollë dhe të marrësh vesh që një nga nxënësit fluturoi në parajsë nga një atak në zemër, thot një nga mësuesit e tij.